në vijim të punës për goditjen e grupeve të vjedhjeve gjatnatës, si dhe zbardhi në autorsisë vjedhjeve të vjetra, nga strukturat policore të Komisariatit të Policisë Kurbin, në bashkëpunim me Prokurorin pranë Gjukatës së Shkallës së Parë Kurbin, janë kryer hetime intensive me metoda speciale hetimi për një periull relativisht të gjatë kuhore, ku si rezultati tyre është finalizuar operacioni skuraj me zbardhi në autorsisë dy rasteve të vjedhjes marmë, të një karburanti dhe të vjedhjes marm, e mbetur në tentativ të një karburanti tjetër në kurbin, në dy datat të ndryshme. Me dat një i shtatit 2017, rrëthorës 300, në skuraj të rrethit kurbin të armatosur dhe të maskuar, tre shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin, kanë vjellur pike në karburantit, ku kanë marrë shumën monetare 110.000 lektërinjë. Me datë një stëteti 2.2018, rrethorës 0020 kanë tentuar të vjedhin po marm një pikë karbranti tjetër në aksin rrugor Milot Thuman si autor të dyshuar të këtyre rasteve janë identifikuar shtetasit Flakon Tafa 24 vjeç banues në Kurbin i dënuar më parë dhe Fatjon Tafa 27 vjeç banues në Kurbin po i dënuar më parë të cilët janë arrestuar në flagrancë si dhe shpalur në kërkim dhe popunohet për kapjen e shtetasit FK 30 djeqë, banuës në Kurbin, i denuar edhe këmë parë. Për të tre shtetasit e lartë përmendur, Gjukata Arrethi Gjutsor Kurbin ka caktuar me vendimin datë 2017-2018 masën e sigurisa arrest me burg, për veprat penale vjedhje me arme kryër në bashkunim. Vashdon puna hetimore për dokumentimin ligjor të rasteve të tjera të vjedhjeve ku dyshohet se këta shtetas janë autor.